Do të di pse e bër ti kaq e bukur sot? Po tani, un sot kam rast Ermal. Ke rast? Kam një rast shumë të mirë. Po tani kemi fejes në Prag apo? Tani nuk e di Ermali, nga që ka përmendur shumë qytete të Shqipërisë do më dërgoj nuse, sa të rutem vishu bukur, serioze. Sa ndej kemi njerëz serioze, sepse do të dërgoj në vendlinjen tim aty afër. Aty. Dhe na ka sjell sot në Dimal. Kemi Julara Bemaj, kryetaren e bashkisë së Dimalit, që është një vend shumë i bukur me histori të jashtëzakonshme. Kryetare, mirë se të gjetëm. Mirë se na erdhët këtu në Dimal. Është bukur Dimali. Në Dimalin me histori. Historia është e jashtëzakonshme. Dhe fillon shumë e herët. Sa herët? Edhe para Beratit. Një qytetërim që ka fituar në hap punë. Një qytetërim që ka filluar në shekullin e 5 para Arison, por kulmin e zhvillimit të tij e ka pasur në shekullin e 3 dhe të 2 para Arison, kur shquar për zhvillimin e zejtarisë dhe të ekonomisë në atë kohë. Përveç kësaj, ka qenë një port mbrojtëse për Apollonin. Kanë shkruar Titlivi dhe Bolibi në dokumentat e tyre historike për fakte, artefakte që mund t'i quajmë për Dimalin. Është zhvilluar dhe një luftë i liro-romake. Aty ka qenë prezent dhe Filipi i 5 i Maqedonisë, babai i Aleksandrit Madh. Aq histori. Histori shumë e bukur, po të doja shumë të fakti që ka marrë të interesohem mirë, duhet të di pak edhe për këtë ndryshimin, se si e ka marrë emrin Dimal. Qyteti. Mbaroi vaj gurit që po Dimal. Në fakt, vetë emri urave gurore për bashkinë ka qenë një emër dhe jo shumë i pëlqyeshëm. Jo vetëm për faktin e gjithasaj emërtimi urave gurore, por edhe për shumë gjërat e tjera pasi ka qenë një emërtim i vendosur nga Komiteti Ekzekutiv i asaj kohe në vitin 1974 dhe që e kishte humbur dhe kuptimin sepse dhe rezervat e vajgurit këtu në territor kanë përfunduar, janë ezauruar. Na ka lindur kjo ide për ndryshimin e emërtimit, duke qenë se ne kishim edhe një sa shumë të shmuar në territor siç është sajti arkeologjik i Dimalit dhe që vërtet tregon histori dhe mund të ishte një brand shumë i mirë për qytetin dhe çdo kush që mund të klikojë në sajtin apo në webin e bashkisë të shikojë dhe historinë e zonës të territorit të bashkisë Dimal. Iniciativa për ndryshimin e emërtimit mori një periudhë kohë, Biles ka pasur dhe gazetar nga RTSH-ja që kanë qenë pjesë e gjithë kësaj historie me grupin e ri të zimit të sajtit të Dimalit dhe bashkë me shumë intelektual të zonës, ne vendosëm që të kemi një iniciativë të tillë. Është një proces i gjatë sepse kërkonte edhe konsultimin me publikun, ne u angazhuam dhe patëm një konsultim me çdo njësi administrative e cila u përqafua në gati 99.9% të gjithë popullsisë së zonës, patëm iniciativë së bashku me deputetën e zonës e asaj kohe, zotin Blendi Klosi, e drejtuam kërkesën edhe në parlament, dhe parlamenti mori mendimin edhe të këshillit të ministrave, edhe të akademisë të shkencave, dhe në fund, doli projekt ligji që u miratua edhe me dekret, që u ndryshua emërtimi bashkisë në prill të 2021-shit nga ura vajgurore në Dimal. Pra nëse Bona gjen fatin e vetë këtu do të quhet Dimaliote? Po, yes. Wow, Dimaliote. Më thonë do të jetë nuse Dimaliote. A, sa bukur, pastaj ne kemi një lidhje të veçantë me Pukun. Po? Besoj që do ta bëjmë këtë kryshimin e të dy Ermal. E kupton që e morën sfidën për sipër, po, futuni po, punës tani. Kemi nevojë për palë kputë reja këto, kok, kështu që mund. Një palë nga dy palë. Okej, historia shumë e bukur në fakt sepse tregon edhe padyshim besoj që nga momenti kur është ndryshuar emri ndoshta si përqindje ka ndikuar që ka dhe turist po më shumë në fakt apo? Neve nuk e nisëm direkt me ndryshimin e emërtimit patëm një periudhë që u morëm me rrjedhimin e artefakteve në Dimal siç ishte vendosja e statujës së Dimalit në qendër të qytetit djaloshit Dimalit një vepër e Artan Markut e skulptorit shumë e bukur në fakt që ka ngjallur interes edhe për turistat që vinë dhe ndalojnë të bëjnë foto aty si dhe me muralen e djaloshit të Dimalit dhe gruas së Dimalit janë dy artefakte të gjetura dhe që ndodhen në muzeun në Berat, kanë qenë më përpara, tani ndodhen në Tiranë, me sa di. Gjithashtu, nëpërmjet këtyre muraleve, ne bëm edhe një promovim shumë të bukur të qytetit. Këto kanë ndodhur në vitin 2018. Ne pasëm një projekt shumë interesant, i cili u kurua edhe nga Elidon Aliti, piktori Elidon Aliti, dhe me muralen The Flirt, që kemi këtu afër, ne arritëm piktori i cili realizoi, që është nga Bali Indonezis, mori çmimin e dytë në botë. Ishte muralja më e bukur për vitin 2018. Dhe na vjen mirë që këtë trend të bukur e vijuan dhe shumë bashki të tjera në territorin e bashkisë. Me pak fjalë u kopjoni juve.
përqafuan idenë, mund të them, se nuk duat të jem. Mund të thuhet. Për shembull Bashkia e Tiranës. Edhe Bashkia e Tiranës se përqafoi këtë ide të bukur, sepse në fakt i jep një frym edhe vetë pedonales ku jemi sot, edhe ideja në atë kohë ka qenë që ne të bënim diçka që të ishte në dinamik me pedonalen, okay. Po themi, siç është edhe mesazhi që ne gjithë kur kemi qenë fëmijë luanim këtë lojën ku ka fshehti, edhe pse këtu ka një edhe një flirt në mes përveç lojës. Ha, interesante. Mirë, po ajo pyetja që mua më ngacmon në këtë moment është si është në një zonë të tillë të drejtoj një femër. A është e vështirë sepse shpesh herë kemi vënë re që femrat për gjykohen, femrat janë ato të cilat më shumë goditen sepse kështu ka qenë realiteti shqiptar dhe a ka ndryshuar realiteti dhe si është jesh një kryetare bashkia? Pata fatin që të kandidoj në vitin 2015 nga Partia Socialiste për të përfaqësuar në sil vendore Bashkia Urave Gurore që quhej në atë kohë. Në fakt, shumë nga baza ishin skeptik se si ne do të na përfaqësoj një femër. A do të mundet kjo vallë që të realizoj këtë mision që është një mision shumë i bukur përveç sfidave që kanë të. Më kujtohet në një nga takimet që kemi pasur në fushat, përveç asaj dialektikës që kemi pasur edhe me përfaqësuesit e zonës përkatëse në atë kohë me problematikat dhe kërkesat e tyre, ka qenë një meso burr me mustaqe që thotë, "Kjo vajza do na qenë verisine." Domethënë shumë kështu, po e tha edhe shumë hapur dhe e mbaj mend në memorien tim edhe në kujtesë. Në fakt nuk është se më kompleksoj, sepse unë isha një vajzë që vija dhe i nifja pushtetin vendor, kam qenë pjesë e administratës publike në atë kohë, kam qenë juriste në bashkinë ku unë punoj sot, kam qenë inspektore në prefekturën e Qarkut Berat, gjithmonë kam qenë në kontakt me njerëzit, jam përpjekur që të ndihmoj me përkushtim. Ju fat, ju e jeni shumë mirë bashkinë, fakti që ju keni punuar brenda këtij institucioni, jeni më pranë qytetarëve të cilët vinë dhe kërkojnë punë apo kërkojnë mbështetje. Edhe si ka qenë për ju e gjithë kjo eksperienca dhe si vazhdon të jetë? Eksperienca e parë, mandati i parë mund të them, edhe ajo ballafaqimi me njerëzit, pritja me qytetarët, dëgjimi çdo shqetësimi, në fakt sepse ne jemi një bashki e hapur, jemi një bashki me një dimension jo shumë të madh në fakt, dhe kemi mundësinë që të jemi në takime të përgjithshme me qytetarët, dhe kemi qenë nga bashkitë e para dhe e vetmja besoj që jemi, sepse Ermali do ngacmoj këtu për modestin, se kemi bërë sistemin digital të integruar të shërbimeve, që kanë mundësinë qytetarët, sidomos kjo na ka ndihmuar edhe në kohën e pandemisë edhe me kërkesat online, edhe për shumë të tjera dhe me rritjen e të ardhura, por nuk po i futemi kësaj. Dhe dua të them që kur dëgjoje shumë shqetësime nga komuniteti, në fakt si femër ndihesh edhe pak, edhe më e prekshme edhe nga natyra. Fakti që unë jam dhe nënë e katër fëmijëve më bënte më të ndihshme, edhe sidomos fokusi kryesor edhe tek fëmijët, por besoj duke qenë se ne si femra imi të ndjeshme nga natyra, kjo ndjeshmëri nuk është zbeur ende, edhe pse unë sot jam në mandatin e tretë, i dëgjoj me vëmendje të gjithë qytetarët që vinë aty dhe ankohen, përpiqem të gjej zgjidhje, po gjithmonë brenda mundësive financiare, po edhe ligjore, po. Sepse jo çdo kërkesë e bër është e vlefshme në rrugën ligjore, apo edhe mund të përballohet nga ato financiare. Por them që duke pasur një vëmendje të posaçme, edhe në këtë fokus kryesor, edhe me modulin e ankesave që ne kemi në sistemin e integruar të shërbimeve, por edhe duke lënë persona të dedikuar për ndjekjen e atyre ankesave, them se e kemi realizuar mirë këtë detyrë. Me sukses. Nënë e katër fëmijëve. Po. E si a del t'i bësh të gjitha këtë gjëra edhe punën edhe fëmijët? Në fakt, kur kam kandiduar edhe në 2015, në vajza ime, do më thëmë fëmija i tretë, ose vajza e madhe ishte 6 muajsh, dhe mua më është dashur që në fushat ta lë më shumë nën kujdesin e mamas time, po. Dhe mos të kishte atë kujdesin e veçantë. Gjatë gjithë kohës, edhe sot, ajo është nga ajo që ankohet më shumë edhe thotë, mami ti s'ri me mua, nuk argjon atë kohën e mjaftueshme me mua, un kam nevojë të ri për ty, me ty, kur do e lësh këtë punë? Domethënë ka atë merakun. Edhe vajza e vogël që unë e kam lindur në fushatën e 2017-s, dhe ajo është vajzë, domethënë vajzat i kam vajza fushatës. I kanë për fushatën. I merr i ke marrën për veten për fushatën? Nuk e ka marrë, sepse ka mamin që kujdeset për to dhe nuk ka qenë nevojshme që unë ti marrë me vete. Ja, nëse ke dashur ti përfshish? Jo, nuk i kam përfshirë, mendoj që
s'kan pse të jenë pjesë e kësaj pune, megjithatë me vajzën e vogël gjatë fushatës kur shkoja, shpesh edhe tani që shkoj, më thotë gjithmonë hiqe xhupin. Mbaj mend hiqe xhupin mami se e dinte që po unë mos e hiqja xhupin, do ikja prap. Edhe një herë kam qenë me fustan ishte verdh dhe sërish ajo tha hiqe xhupin mami. Më thoni ishte bërë si një refren. Në fakt të vjen keq sepse ata tani kanë më shumë nevojë. Në fakt po unë mendoj që mund të gjesh një të mesme edhe me kujdesin e familjarëve që ata e kanë e treguar pa të pridhë, unë i falenderoj nga zemra, por edhe duke i kushtuar vëmendje në momentet kur ti ke mundësi, po edhe duke bërë punën që ke me dashuri, mund t'ja dalësh. Tani na trego pak, për çfarë të kritikon më shumë ti bashkëshorti? Un kam në fakt një bashkëshort të shkëlqyer që më kupton shumë, edhe më toleron shumë, sepse të jesh në një punë të tillë duhet të jesh angazhuar dhe të lësh ashtu siç e tham disa gjëra mangët në familje. Por më kritikon në fakt që flas shumë shpejt. Këtë e kam kritikën. Kam përshtypjen se vesh i zonës tonë. Nuk e di pse, po më thotë gjithmonë që duhet të flasësh më shtruar. Kjo është e vetmja kritikë që kam nga ai. Po për punën e shtëpisë kritikon ndonjëherë, por edhe më kritikon, edhe më kritikon. Nuk na gatove moj grua. Jo, për të gatuar, gatuaj gjithmonë, sepse ngrihem herët në mëngjes, në orën 6 dhe bëj, sepse nuk mund të lë familjen e madhe pa ushqim, po për punë dhe shtëpis dhe më kritikon, po për ushqimin gjithmonë e gjenë në tavolinë. Një Duart Rukiti, shumë të madhe! Sigurisht, përditshmëria kërkon angazhim në punë, stafi nuk e di se në çfarë numri arrin, si mund të menaxhohet një bashki e tillë e vogël, mund të themi relativisht, pasi her pas here nuk e di nëse këtu është dhe ajo dëshira fatkeqësisht për të larguar e për të lënë vendin. Si ja bëni me profesionistët? Në fakt, nuk kemi një numër të madh të stafit, është një numër relativisht i vogël dhe brenda normave edhe nga komuniteti evropian, ne kemi gati 1.8 punonjës për 1.000 banor, që nuk është një fryrje organike. Unë jam kujdesur në fakt dhe që në ditën e parë të punës kam pasur që në buxhetin afatmesëm të bashkisë të kemi mundësi që me të ardhurat tona ne të realizojmë investimet, duke ruajtur 1% të ulët për shpenzimet për pagat dhe duke lënë gati në nivele 30% shpenzime për investime. Është e vërtet ajo që ju thatë, që si ku do edhe këtu kemi pasur largime të... Po, më të ulta, në fakt, po të kujtosh në vitit 2019, bashkia Urës Vajgurore ka qenë vetëm bashki e territorit me rritje të popullsisë. Por, vjet e kemi ndjerë pak atë të kurjen, në fakt, si bashki, me gjitha të, duke qenë se është një zonë vitale edhe me njërës punëtore të ndershëm që i punojnë tokat e tyre bujësore, ende e ruajmë atë ritmin dhe kemi rritje të popullsisë, sidomos në një nga zonat më të pasura me sera, siç është Kutallia, dhe në disa zona të tjera kemi pasur numri i kopshteve të reduktuara ka qenë te 2 kopshte nga 36 që mund të kemi. Për çfarë duhet vimë ne për të kaluar një fundjavë këtu? Çfarë gjen? Në fakt, Dimali ka potenciale për zhvillim. Ne këto që në hartimin e strategjisë sonë të zhvillimit në vitin 2015 i kemi prekur këto elementët kryesore që ti vedentojmë dhe të bëjmë të mundur që për këto potenciale që ne kemi, të kemi vizitor këtu në Dimal. Ashtu, si që thamë, kemi sajtin arkeologjik të Dimalit, ne kemi bërë një projekt studim fizibiliteti për zonën dhe me implementimin atyre dy projekteve që në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, do të mund të realizojmë ato dhe unë kam shumë shpresa, ne kemi ndërhyjmë në rrugën që të çon drejt sajtit, gjithashtu edhe vetë historiku këtyre muraleve që ne kemi që edhe e rjetë zonë sajtin, po përveç të saj ne kemi edhe ligjat, që edhe me këtë kemi bërë një investim po me të ardhurat e bashkisë, kemi përfunduar fazën e parë të ligjave që janë jo larg prej qytetit, dhe në ligjat që ne kemi rehabilituar në një prej burimeve të tyre, vinë shumë edhe nga zona e Beratit edhe Kuçovës që i frekuentojmë. Biles në një bisedë që pata para 2 javësh me një zonjë në Berat që takova rastësisht, më tha që duhet të bësh një ndërhyrje aty në Ligja sepse unë vi shpesh aty, nuk shkoj më në Elbasan, po vi aty në Dimal te Ligjat e Dimalit. Përveç këtyre pjesëve që i përkasin edhe trashëgimisë kulturore edhe trashëgimisë apo Ligjave, ne kemi edhe një gastronomi shumë të mirë dhe produkte shumë të mira të zonës me të cilat mund të mburemi. Zona jonë është një zonë intensive bujqësore me eksportet më të mëdha në perime, në gati 70.000 tonë perime dali në vit dhe nga statistika që kemi, 25% e gjithë eksporteve kryesisht janë nga zona jonë. Nëse të vish të bësh nuse këtu,
ke pun bujësi sa të duash. Do të çojmë doj përveç mangët. Duhet opë të bësh gati. Edhe do të çojmë te serat e zonës Kutallit, do t'i përveshësh më. Po se me serat është mirë, është mirë. Ka ndonjë veshje kështu tradicionale apo? Jo, nuk kemi pretendime për veshje. Jo, kemi ato. Kemi çizme. Aha. Do vesh edhe një dorashka, dorashka ndonjë xhaketë sipër që të mbahesh ngrohtë edhe. E shikoni si ma don të mirën kolegu mua. Te qetëm pun pra, do të shpejti nuse në dimal. Umbyll. Kush e di? Kush e di se si do bëhet rada tek bashkia juaj? Po, patjetër. Që nesër unë do marr kërkesat edhe do të komunikoj me telefon. Juli, të bëna prek pak më herët të qenë një grua në kryet të bashkisë janë të rradhë edhe në Shqipëri duhet të jenë janë gati te 6%. 6 nuk e di se sa do të jenë fikse disa bashkë. Ka qenë te 10% në fakt kur e nisëm në 2015, tani janë gati te 6% e totalit të kryetarëve të bashkive. Unë besoj që nuk jam nga ato që besoj te kuotat. Në fakt ne duhet t'i mëshojmë meritokracisë, disa kriterëve të career pathit, që të kemi cilësi në përfaqësim. Nuk unë mendoj që të dyja gjinit janë një lloj. Vlen të jetë kushdo që bën punë. Po. E synon mandatin tjetër apo? Apo nuk na lejohet me ligj. Unë jam në mandatin e tretë, po. Edhe nuk lejohet. Kisha përshtypjen se ishin dy, prandaj. Jo, janë tre. Mandati i tretë. Më fal, po me shpirt. Me shpirt. Patjetër, unë do doja të bëja maksimumin për zonën që përfaqësoj dhe shumë projekte të çonin para, por megjithatë, ligji është ligj, duhet ta respektojmë të gjithë. Mandate. Kryetare? Më shpejt. Po, si e ke marrë dhënjën me atë, kryetarin, Edi Rama, kryeministrin e Shqipërisë? Gojët e Liga thonë që keni një raport shumë të mirë. Marrë dhënjët janë korekte. Ju ka të preferuar. Ja, tani... Po, nuk i di unë, këto i dini ju. Unë di që marrë dhënjët janë institucionale dhe gjithë shka është okej. Okay. Nga të dyja palët, se cila është korekte në pjesën e gjithë kuadrit ligjor në fuqi. Po, se që kam... Dalluar që atë bashkinë e Lezhës, si kur e mbani qik më atër kryeministri Pierini, të thosh më i miri, merni mën nga ky. Si u vjen ju kur ju bëm të krasime? Në fakt, si natyru nuk jam gjelose, në fakt, por pa tjetër që mi dis përfajsuesve të njësive vendore, mund ketë dikush që spikat më shumë, diku më pak, unë jam e fokusuar në punën time dhe që me punën time të tregoj që këtë punë e bëj mirë dhe bëj mirë për komunitetin. Nuk na shqetësojnë këtu. Qeverisë në tre mandate dhe thotë që është shumë e mirë kryetaria jo. Mund të themi që në tre mandate politika është bërë pjesë e saj, që do jepte përgjigje diplomatike. Politike. Unë kështu jam nga natyra. Ajo që më karakterizon është si gjithmonë ajo thjeshtësia që kur kam qenë vajzë e deri më sot. Okay. Tani edhe për zonjat në karrierë, por edhe zonjat që janë duke ndikur në këtë moment. Ju thashë që gatoni gjithmonë, gatuani në shtëpi përpara se të nisni punën. Cila është ajo pjatë që ju e gatoni me dashurinë më të madhe dhe të gjitha pjatat me dashuri gatuaj, po pjata që pëlqen më shumë bashkëshortim është patullxhan të mbushur. Në fillim nuk dija ti bëja hiç, thot ai, kur ne filluam të bashkëtojmë së bashku, por tani jam bërë eksperte patullxhanëve të mbushur sipas bashkëshortit gjithmonë sepse ai na e vë pikët. Nuk mund ne të vlerësojmë veten. Sa kohë merr të bësh pak një tavë patullxhan mbushur? Po, merr te 45 minuta. Ke kohë besoj tani. Tani sot nuk bëjnë patullxhan të mbushur. E kemi bërë që në mëngjes, kemi bërë një rosto viçi edhe faqi. Jo, e kisha për vete. Për ne thonë. Tash po vim. Po, e ftuar tash patullxhanët kur ti bëj. Sot s'ka. Sot pas kemi tjetër. Kemi këtë recetë sot se priten mish me mish. Po. Ke dëgjuar ti jo me oriz. Po unë tash se ishe shumë i zënë tjerë mali zdo që të jemë për dresë. Po erdi këtë nges në dersë, dhe mos kur vjenë në zonën e ti. Tek sa imi në përfundim të intervjistës, diçka për të kuptuar pak më tepër. Mund të jetosh sot në Dimal, a ka infrastrukturë të nevojshme, a ka investime? Si është sot qyteti? Në fakt kjo nuk mund të konë të themu, po të pyetësh komunitetin e bashkisë Dimal, mund të kthej një përgjigje të tillë, po sot Dimali është i jetueshëm, ne në fakt sot që flasim pothuajse kemi më në përfundim gjithë infrastrukturën rrugore edhe të lagjeve të qytetit, sepse kanë qenë lagje të pashtruara me rrugë në rrugët e lagjeve. Gjithashtu kemi bërë një punë shumë të mirë jo vetëm me rrugët e lagjeve të qytetit, apo me infrastrukturën në qytet që përveç rrugës së lagjeve ne kemi përpjekur edhe me fasadat apo
apo sistemin kapot të banesave apo të ndërtesave këtu në qytet, me urën që po bëjmë që të lidhim dy lagjet që ka qenë një investim shumë i rëndësishëm dhe i pritshëm për komunitetin, me pedonalen poshtë që është një financim i qeverisë, në fakt se të tjerat kanë qenë financim i bashkisë, pedonalen Buzlubi në Sum, gjithashtu edhe me rehabilitimin e zonës së ligjrave po nga bashkia. Domethënë është një punë që janë punë të pakryera në vite me radhë dhe ne kemi arritur që t'i zgjerojmë ato. Gjithashtu kemi zgjidhur probleme shumë emergjente për gjithë zonën. Nuk ka më përmbytje në qytetin tonë që me krijimin e digës për mbrojtjen e përmbytjes së qytetit nga përmbytjet në fillim në mandatin e parë. Megjithatë edhe me sistemet kanaleve kulluese kemi bërë një punë shumë të mirë me pastrimin e kanaleve të dyta dhe që prej shtatorit të 2015-s që un mbaj mend që që kam filluar punë që prej asaj kohe nuk kemi më përmbytje në zonën tonë dhe kjo është një augur shumë i mirë dhe i shërben direkt fermerëve të zonës. Megjithatë siç e nisa në pjesën e infrastrukturës rrugore kemi bërë shumë të mirë që kemi gati 95% të 90% të lidhjes rrugëve rurale nga qendërfshati rrugë nacionale. Me buxhetin afatmesëm të bashkisë që kemi do të përfundojmë edhe dy rrugë që nuk e kanë këtë lidhje dhe shkojmë gati 99% të lidhjes së qendërfshati rrugë nacionale. Ne kemi vijuar në fakt edhe me rrugët e lagjeve të dy njësive administrative siç është Kutallia i kemi zauruar dhe siç tham për qendrën e qytetit kemi zauruar rrugët e lagjeve në qytet. Gjithashtu nuk kemi mjaftuar me kaq, siç e dimë të gjithë që rruga është zhvillim, por edhe me lindjen urbane dhe rurale, kemi ecur, kemi artuar gati 36 projekte nga cilat kemi implementuar gati 12-13 prej tyre, si që janë dy sheshet këtu në qytet a imi disë palateve dhe sheshi ku ne ndodhemi dhe 10 sheshe fshatrash që i kemi ndërtuar po me të ardhura të bashkis nga 33 fshatra gjithsej, kemi implementuar 10 prej këtyre projekteve dhe në buxhetin e afatmesëm duam që t'i vijojmë implementimin e tyre. Gjithashtu ndërgjyrjet kanë qenë edhe në infrastrukturën arsimore dhe shëndetësore. Kemi ndërtuar plot 10 shkolla të reja në territor, kemi ndërtuar 7 ambulanca të reja dhe 4 qendra shëndetësore. Pra, fokusi dhe ka qenë i përqendruar në çdo fushë tonë përgjithësie. Dhe ajo vizioni dhe ideja që kishim që në fillim që buxheti mos të shpenzoj thjesht për paga dhe shpenzime operative, por ajo ndarja që bëm 30% e buxhetit të shkoj për investime, ka funksionuar shumë mirë dhe po ta krahasosh me buxhetet e ish komunave para 2015-s, zero investime nga komunat. Gjitha investimet vinin prej qeverisë. Sot edhe vetë reforma ka treguar që ka qenë e vlefshme. Kryetare, doja të të pyej se ju jeni në mandatin e tretë edhe po thuaj se drejt fundit të mandatit tuaj. A ndiheni sot dhe plotësuar dhe a ka diçka që do ju ngelet peng që nuk e keni realizuar në diman? Në këto vitet punës, patjetër që jam përpjekur të jap maksimumin, të hartojmë projekte shumë të rëndësishme për qytetin, patjetër që kaq vite nuk mjafton për të bënë më të mirën. Në fakt më ka ngelur peng ngritja e teatrit të qytetit. Unë ka qenë projekti i parë që ne kemi realizuar në vitin 2015 në 6 mujorin e dytë. Projekti i parë që kam martuar ka qenë teatri dhe qendra multifunksionale e qytetit, edhe diga e qytetit, diga u realizua me njëherë. Projekti i teatrit duke qënë që kap një vlerë të konsiderueshme gati në 3 miliard dhe ca lek, nuk ka qënë e mundur që ne të realizojme të ardhura tona. Kemi pasur kërkesat të vazhdueshme pranë fondit shqiptar të zhvillimit që të bëjmë të mundur ngritjen e këti teatri. Po besoj që do të realizojmë dhe atë shumë shpejt. Gëzojmë që me buxhetin e afatmesëm kemi vendosur ndërtimin e bashkisë apo e godinës. Në fakt është një godinë e vjetër. Megjithatë, po të kishim bërë godinën e bashkisë të parën, nuk do të kishim mundur të realizonim disa rrugë për komunitetin dhe menduam që ato kanë qenë prioritare. Megjithatë, është lajm i mirë që kjo është pjesë e këtij buxheti i afatmesëm dhe ne do ta përfundojmë edhe godinën dhe vetë bashkia Dimal do të ketë një godinë bashkëkohore që do t'i shërbejë qytetarëve. Un them që ta mbyllim se po filloi kështu kryetaria do na zë dhe ne vendin e punës. Jo, absolutisht. Komunikimi, po tre mandate të shërbejnë. Nuk e di domethënë. Tani, kryetare, se jemi u bëm si të shtëpisë. Po, ti je para e qytetit, është ti je para shtëpisë, ti je para e qytetit, ngre dolli, je për ndaj dolli? Po. Kemi kohën të shkojmë. Ne do ta ngrimi dolli për çiftin më simpatik të gjithë televizioneve. Sa bukur, ja. Edhe këtë dolli do ta pinë të gjithë se juve ju shikojnë të gjithë. Grupi gati dhe ata që prandaj kanë shtëpia, rakim përpara me kafen edhe opa. Kënaqësi shumë. Kemi bërë në fund. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Shumë sukses. Shumë faleminderit.